në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Flet eksperti njohur nuk do e rekomandoja për këtë morsh vaksinën. Virologu Arban Domi, i cili punon në Shëba, shprejt se vaksina anti-Covid nuk duhet të rekomandohet për morshat nën të të Domi shpegoj për emisionin opinion se organizmi nën morshës të të është më imbrojtur tek sa tha se trasmetu më është mëria e COVID-19 është me ullët dhe në shtrimet në spitale janë më të ralla. Unë nuk do e rekomandoja për morshat 9-18 vjeqë. Në këtë morsh ka disa mekanizmat të tjerë që nuk eksistojnë në morshat të rritura për mbrojtje nga gjendët e huaj. Kanë një mburoj ekstra, transmitu është mëria në këtë morsh është më e ullët. Elementi i tret e hospitalizimet në spitale në këtë morsh gjithashtu janë të ralla ka thënë domi. Cili është mendimi juaj, lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.